Kryeministri Edi Rama ka pritur në zyrën e tij ambasadorin amerikan Donald Lu. Më pas, në selin e kryeministrisë kanë bërritur ambasadori gjerman, francez, italian, britanik dhe kreu i prezencës së OSBE-s Florian Rauning. Takimi është zhvilluar larg vëmendjes së mediave, por burimet thonë se tema e diskutimeve kanë qenë zhvillimet më të fundit politike në vend dhe reformat e nevojshme për afrimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian.